Kemi filluar shlyerjen që tani më ka përfunduar për të gjithë sektorin privat, për ato hecet që i jepnit leje me marveshje komplet të pafavorshme për interesin publik, se doni të ndërtonit atë mini superfuqin energjetike. Edhe mini edhe superfuqi. Një koncept që vetëm ju mund ta shpikni. Një superfuqi mini vetëm ju mund ta imagjinoni. Po ai mini juaj këtë kosto pati. Po ça bëm në arsim? Në radhë parë shlyem 30 milion euro borxhe për kontrata të nënshkruara dhe të papaguara. Dhe kemi investuar në 2014-ën në 102 objekte arsimore. Po kjo shifër nuk fot në gjithë madhe. Aty ku besoj, bëhet më e kuptueshme, është se nga ky investim kanë përfituar 50.000 nxënës, të cilët në ato objekte vetëm mësim nuk bënin dot.